margin social, pour négocier, je ne sais pas si d'autres amendements du PIC acheter, parce que nous comptons généraliser le contexte de génocide pour un coste ni groupé, ni précaire ethnique, ni individuel. Dhe një kësisht, spaje se ka friken në amendamentin e dytë, që e përket që është që mështë cenimit të marveshës e Daytonit, sepse qartëzi në shoftë se jetësohet kërkesa e do dekë që në rukëtimin e pjesës federale të Bosnjës drejtë të dëgjime euroatlantike. Pa dyshim, marveshës e Daytonit do duhet pëse ndryshime, dhe këtë ndryshime reflektohen e të rëmë në një konflikt në mes popojve të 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 janë tani më në pjesën e Bosnës, mes Kroatëve, Bosnjakëve dhe Serbëve në njërën anë, dhe një kësish friga mbetet qartë azi edhe të ekspanzioni mund që një konflikt që mund të vijë që pasoj ndryshimeve të marveshës e Daytonit, prandaj konteksti edhe Mandić, i cili është lider pro-serb, pro-rus, i cili qartë azi, ja bëjmë e dhjes panzës që në hajnë asësin nuk do të duhej që të vazhdoj tutje dhe të mbështes një rëzut të tjerë, sepse kontekstin me pas të reflektimi politik në brenda protokollisë zëtore do tjetë pa dëshim një goditja dhe si pas asoj që ka është thëmë dhe deklarua mund të në koptojmë që mund që kemi zilët e parakoshme në protokollisë zëtore duke referua një statistike e të do është bërë nga me një mekanizm ndërkomtar diplomatik, pra ku knatësia e komunitetit serbë dhe një pjesës e malazezve në drejtim të një ngritit nacionalizmit është shumë i lartë. Pra jemi duke biseduar mbi 25% të komunitet qytetarëve malazez dëshirojnë të rikthehen në ashtu qutër Unionin Serbi Malizi dhe në shoftë një gjë e tillë, vetëm se implementohet në krimin e një bazamentit politik, pa dyshim që të ketë një goditit të rëndë për NATO-n, sepse atërë për mundësohet Serbisë, respektivisht Rusisë, dalën e detit me zlinë. Sa e përket çështjes së dytë të ngritur, pra retorikës dhe zgjedhjeve të parakoshme në Maqedoninë e Veriut, tani më është qartë azi që Maqedonia e Veriut do të jetë protagoniste ndoshta e një çelësi të një kutije, e cila do të hapet shumë shpejt, në sensin se presidentja është antare e partisë të Gruevskit. Gruevski është në ekzil politik dhe pa dyshim që marveshja e ardhshme mes blokut shqiptar do të inkorporohet edhe çështja e cila pa dyshim e pa diskutuar rikthimet të Gruevskit dhe faljes e ti nga ona kontekstit gjyqësor penal të Republikës e Maqedonisë së Veriut. Dhe me këtë gjë dhe në këtë format si pas informacionet që janë nga tereni, pra mund themi që BDI